Një sasi prej 931 kg cannabis sativa është bllokuar nga policia e shtetit në Mirdit. Bima narkotike u gjetë në fshatin Bulqar të Oroshit, teksa ishte fshehur në disa laborator të improvizuar, ku përbëhej procesi i tharjes. Policia Mirditës dhe Elezhës e informuar për sasinë e bimës narkotike, së bashku me forcat e FNSH-s kanë zbarkuar mesditën e somartës në fshatin Bulqar të Oroshit, në vendin ku fshihej sasia e lëndës narkotike. Në kuadër të këtij operacioni të koduar Oroshi ra në prangat e policisë një nga kultivuesit, ndërsa u shpallën në kërkim tre të tjerë. I arrestuari është Viktor Kola, ndërsa në kërkim nga policia janë shpallur Akelian Gjoka, Albert Gjoka dhe Marte Gjoka, pjesëtar të së njëjtës familje po nga fshati Bulqar. Sasia prej 931 kg e bimës narkotike ishte në procesin e tharjes, ndërsa u gjetën dhe 57 kg kanabis i futur në thas dhe i bërë gati për shitje. Pak metra poshtë laboratorëve të improvizuar u gjetë një parcelë me 155 bim të lëndës narkotike cannabis sativa.